Për Perikana Sanos, kënë 39 vjeqe nga Kërqova, jeta ka qenë për plot me sprova dhe as pak e letë. Në moshën 7 vjeqe, ju shfaq një problem me këmbët, të cilat ju shtrembëruan, ndërsa tani ka arritur në një pikë që ka shumë dhimbje dhe vështirësi. Në fillim mjekët i kanë rekomenduar vetëm këpucë ortopedike, të cilat ka filluar t'i mbath, por ja kanë dëmtuar edhe më shumë këmbët. Prindrit e Perikanit nuk kanë lënë spital në Maqedoni pa vizituar që të mos arrijë këtë situatë ku është sot. Sot e la bolnica Skopje, Ohrid, znači kaže deka koskata se drubit kaj mene. Deka, nema za mene ovde nadeš, vo Makedonije. Sve su so bolka 2 godine. Mnogo strada, znači nabara pomoš za lep, rabota, za lep ima. Bara pomoš za bolka što ima. Mjekët në Maqedoni nuk japin as pak shpresë, por Perikani nuk është dorëzuar, ka gjetur zgjidhje në Turqi. Ata i kanë garantuar 100% se do t'ja shërojnë këmbët, por faturat janë shumë të shtrenjta. 25.000 euro për një këmbë, pra i duhen 50.000 euro për t'i operuar 2 këmbët. Edni od me vide, oti dhe ushtet një od govikna, mi se na fatia dhe ka që me operirat, stapaloto dhe ka që mi goprat. E sega, taja suma e nuk golema. Ja nemat kade da ghi najda. Za jednata noga, oštetenava, mi bara 25.000, a i drugata mi je zafatena, isto mi bara 25.000, tije se 50.000 evra. Perikani jeton me babajin e saj, ajo përveç se me shumë vështirësi i bën punët e shtëpis, punon edhe në sektorin publik. Ja rabotova e 9-ta godina. Rabota vo makedonski shumi, vo firma su, državna. Znači za parče lepti kažav deka ima, a za da se operisa nema pari, ta je golema suma. Da li je teško da odiš na avu? Ja oda so taksi, 100 evra plaća taksa, nema problem, ne su tamo maltetirana, koliko što može straboti mi velat, prebideći sega ovije 2 godine tragična bolka ima. Perikani për këtë operacion shpresën e vetme ka tek bamirësit. Të gjitha dokumentet i ka gati vetëm nevojtet mbledhja e shumës. Ajo fillimisht do të mbledh vetëm 25.000 euro për njërën këmbë. Pastaj, pas një periudhe, do të operoj edhe tjetërën. Bara dhe mi pomognat za operacijata samo. Samo za toa bara. Bara pomoš do da se izleća kosite taka i ja. Da gaza kako što trebat. Zato što ima jaka bolka. Normalno da go prodolžë kako shto site i ja. Perikani na përcolli me shpresën se bamirësit si në çdo rast tjetër edhe në këtë rast do të jenë dorëlëshuar dhe Perikani do të vazhdoj jetën si një njeri normal që të mundet edhe në punë të punoj më shumë dhe të kujdeset edhe për babajnë e saj.